Ernest Muçi ka humbur startin e sezonit me fanellën e Trabzonspor për shkak një dëmtimi që ka pësuar pak ditë para se të nisnin aktivitetet zyrtare për skuadrën e tij. Sulmuesi i kombëtares shqiptare kishte qenë protagonist në të gjitha ndreshjet miqësore që zhvilloi klubi turk, por pak ditë para startit të kampionatit, ai pësoi një dëmtim që e la jashtë fushave të lojës. Sipas mediave turke, fillimisht u fol për 2-3 javë pushim për lojtarin, por tashmë mësohet se rikuperimi i tij ka ecur me ritme më të shpejta se sa mendohet. 61 saat shpjegon se futbollisti do të mungojë edhe në ndeshjen e mesjavës që Trabzonspor luan në play-off të Ligës e Europës ndaj Ferencvarosh, por ai pritet që të jetë i gatshëm për duelin e fundjavës ndaj Başakşehir në kampionat. Nëse Muçi nuk do ja dalë që të luajë nga fillimi, do të jetë të paktën në stol si alternativë për trajnerin Tekei në atë sfidë. Trajneri brazilian Silvinho është ende në kërkim të një sistemimi të ri, pasi ndau rrugët me kombëtaren shqiptare të futbollit në muajin maj. Tekniku shpresonte që të merrte shumë oferta pas drejtimit të Shqipërisë në Euro 2024, e pasaj kualifikimit të saj në play-off të botërorit 2026. Emri i tij në fakt u përmend si kandidatur për të marrë drejtimin e Algjerisë pas botërorit, por ajo mundësi u hodh poshtë menjëherë, pasi drejtuesit e Federatës Afrikane nuk u bindin nga ajo që ofronte tekniku. Megjithatë, së fundmi, emri i Silvinhos ka dalë në skenë përsëri, këtë radhë në vendlindjen e tij, Brazil. Ai shihet si një nga kandidaturat e forta për të marrë drejtimin e një prej klubeve më të njohura në vend, Fluminenses, e cila shkarkoi pak ditë më parë trajnerin. Klubi me qendër në Rio de Janeiro, i cili fitoi Kupën Libertadores në vitin 2023, për momentin po drejtohet në një trajner i përkohshëm, ndërsa po shqyrtohen alternativat, mes të cilave përmendet edhe emri i Silvinhos. Ky i fundit ka drejtuar më parë në futbollin brazilian ekipin e Corinthians. U luajtën mbrëmjen e sot me 3 duelet e para të vlefshme për fazën play-off të Ligës së Kampionëve, të cilat prodhuan plot 6 gola, por 0 skuadra fituese, pasi të 3 sfidat u mbyllën në barazim. Në fushën e lojës zbritën 4 lojtarë shqiptar, Strakosha, Pilos dhe Muriqi, e nisën nga minuta e parë, ndërkohë që Arber Hoxha u hodh nga stoli në minutën e 68. Barazpesh totale, teksa kualifikimi do të vendoset në duelet e kthimit pas një jave, ku 6 skuadrat do të tentojnë gjithçka për të siguruar kualifikimin në Champions. Juventusi ka mbyllur përgatitjet për sezonin e ri me miqësoren e fundit, atë më të veçantën. Si çdo vit, bardëzinjtë e ekipit të parë janë përballur me ekipin U23 të tyre në sfidën që është kthyer në klasike të çdo vere. Ekipi i parë ka fituar me shifrat 2-0 fal golave të Conceiçaos dhe McKennit, që në pjesën e parë të luajtur mes entuziazmit të tifozëve për të cilët ishin dyert e hapura në stadium, ndërsa pjesa e dytë nuk u luajt as pak, pasi tifozët pushtuan fushën në kërkim të fotove dhe autografeve, siç ndodh thuajse gjithmonë në një sfidë të tillë. Duhet theksuar se në 45 minuta që u luajtën, titullari në radhët e Juventusit U23 ishte Armand Durimshi, i cili edhe pse vetëm 18 vjeçar, ka djegur etapat dhe shihet si një sulmues i cili së shpejti do të jetë pjesë edhe e ekipit të parë. Sulmuesi është pjesë e kombëtarëve të moshave të Shqipërisë dhe pritet që shumë shpejt të ftohet edhe në ekipin U21. Klubi Ipswich po mundohet në të gjitha mënyrat që kthimi i radhës në Premier League të zgjas më shumë se herën e fundit, kur ishte vetëm një sezon si tranzit në elitën e futbollit anglez, dhe klubi ka përmirësuar ndjeshëm të gjithë qendrën stërvitore duke investuar 30 milion pound në të me sisteme të ndryshme që pritet ta ndihmojnë që të kenë një avantazh ndaj rivalëve. Klubi ku bën pjesë dhe sulmuesi kombëtarës shqiptar Anis Mehmeti ka ndërtuar tashmë strukturën e re duke përmirësuar ndjeshëm të vjetrën që ishte larg çdo standardi që kërkohej për futbollin në këto nivele, pasi i përkiste fillimit të viteve 2000, përveç se modernizuar si infrastruktura, jo është bërë një qendër e mirë fill teknologjike. Sipas East Anglian Daily Times, klubi ka investuar dhe në tualete teknike. Lojtarët duhet të regjistrohen individualisht para se t'i përdorin për të bërë urinën, pasi analizimi i kampionëve të tyre nga sensorët do t'i shërbejë stafit mjekësor të skuadrës për të kuptuar se si është niveli i dehidratimit të secilit gjatë stërvitjeve apo aktiviteteve fizike. Në ambiente janë instaluar gjithashtu dhe teknologji për tharjen e shpejtë të këpucëve, siç përdoret në resortet e skive në Austri apo edhe skaner për kockat që është sjellë nga SBA-ja, në mënyrë që të gjitha testimet të mund të kryhen që në qendrën stërvitore në rast problemesh, pa pritur dërgimin e lojtarëve në qendra shëndetësore.
Tani ka dhe një pishin që përdoret për hidroterapi, kabina hiperbarike dhe për të ftohtin për rikuperim, një palestër moderne dhe një dhomë stërvitjeje në lartësi. Sipas drejtuesve të klubit, ky përmirësim i ndjeshëm bindi trenerin Gerion Niel që të bashkohej këtij projekti, duke i dhënë lam të mira Strasburgut ku trajtonte më parë. Mirlin Daku ishte protagonist në fitoren e Spartakut të Moskës ndaj Baltikës me rezultatin 2-1 në ndeshjen e vlefshme për javën e 4 të Premier Ligës ruse. Sulmuesi shqiptar dha asist për Manfred Ugalde, i cili shënoi golin e parë të Spartakut në takimin e zhvilluar në Kaliningrad. Pas ndeshjes, Daku e cilësoi triumfin si shumë të rëndësishëm për ekipin, duke theksuar vështirësinë e përballjes me Baltikën në fushën e saj. Emocionet gjithmonë janë të mira kur fiton. E dinim para ndeshjes se ishte shumë e vështirë të luanim kundër Baltikës në shtëpinë e saj. Për ne është një fitore shumë e rëndësishme. Duhet vetëm të fitojmë. Unë dua të fitoj dhe nëse nuk shënoj vetë, deklaroi Daku. Sulmuesi shqiptar foli gjithashtu për bashkëpunimin me Ugalden, me të cilin po krijon një tyshe në repartin ofensiv të Spartakut. Daku tha se mes tyre ekziston një mirë kuptim i mirë futbollistik, pavarësisht se kanë pak kohë që luajnë së bashku. Unë e njoh shumë mirë Ugalden dhe e kuptoj mënyrën se si luan. Kam ndjesinë sikur kemi luajtur së bashku prej 3 ose 4 vitesh, kemi një mirë kuptim futbollistik, duhet të luajmë edhe pak më shumë së bashku dhe gjithçka do të shkojë mirë, u shpreh 28 vjeçari. Daku fuli dhe për largimin nga Rubin Kazani, klub ku kaloi 3 vite përpara transferimit të Spartaku. Ai pranoi se ndarja nuk ishte e lehtë duke pasur parasysh lidhjet që kishte krijuar gjatë qëndrimit në Kazan. Ne të gjithë e dimë se sa shumë gjëra kanë ndodhur me mua te Rubini, kam shumë miq atje dhe kam kaluar 3 vite, ndaj ishte e vështirë të largohesha, por tani jam te Spartaku dhe dua thjesht të luaj këtu, tha Daku. Pas 4 javësh kampionat, Spartaku ka grumbulluar 9 pikë dhe renditën të vendin e 3 në tabelën e Premier Ligës ruse. Ndeshjen e radhës, skuadra Moskës do ta luajë më 23 gusht në shtëpi ndaj Zenitit. Daku ju bashkoa Spartakut gjatë kësaj vere pas largimit nga Rubini. Në 3 sezone me klubin nga Kazani, sulmuesi shqiptar zhvilloi 93 ndeshje në të gjitha kompeticionet, duke shënuar 38 gola dhe duke dhënë 13 asist. Berat Gjimshiti tashmë është edhe zyrtarisht me dokumente një futbollist i Al Diriyah në Arabinë Saudite. Procedurat burokratike nuk kishin përfunduar, ndaj klubi i Atalantës nuk kishte shpallur publikisht divorcin me kapitenin e kombëtarës shqiptare. Por kjo ka ndodhur sot, me një postim në faqen e klubit që i ka dhënë lamtumirën futbollistit shqiptar, i cili u bë pjesë e disa prej faqeve më të lavdishme të historisë së këtij klubi. Pas 8 sezonesh e gjysmë me Zikaltrit, Berat Gjimshiti transferohet te Al Diriyah FC. Atalanta njofton transferimin përfundimtar të Berat Gjimshitit te Al Diriyah. Mbrojtësi 33 vjeçar shqiptar përfundon kështu një periudhë emocionuese në Bergamo, pasi ka veshur fanellën e Zikaltërve 334 herë dhe ka shënuar 10 gola. Këto shifra kanë kontribuar ndjeshëm në historinë e kohëve të fundit të klubit, duke kulmuar me trofeun e parë historik ndërkombëtar të Atalantës në finalen e UEFA Europa League më 22 maj 2024, me Gjimshitin si kapiten të ekipit. Familjet Perkasi dhe Paliuka, si dhe i gjithë klubi Zikaltër, i shprehin falenderimet e tyre të përzemërta Beratit, jo vetëm për kontributin e tij në fushë, por edhe për angazhimin, për kushtimin dhe besnikërinë e tij ndaj klubit. Ata i urojnë atij fat të mbar në këtë përvojë të re profesionale dhe për të ardhmen e tij, shkruhej në njoftimin e klubit. Taulant Seferi e ka nisur me vrudh eksperiencën e tij si pjesë e Kayserispor në kampionatin turk. Pas 2 golave në javën e parë të kampionatit, sulmuesi i kombëtares shqiptare i ka shtuar edhe një tjetër në javën e dytë në duelin përballë Sivasspor, ku aktivizohet Rej Manaj. Në fundin e pjesës së parë, Seferi u bë protagonist duke shënuar golin e dytë për ekipin e tij pas një kundërsulmi të shpejtë, duke mposhtur portierin Rej Manaj. Seferi mbylli sezonin e kaluar me 17 gola të shënuar me fanellën e Bodrumspor në kampionatin e kategorisë 2 turke, ndërsa tani ka objektiv me Kayserispor që të sigurojë ngjitjen në elitë. Armando Broja e nisi si zëvendësues këtë edicion në radhët e Burnleyt, duke luajtur vetëm në minutat e fundit të barazimit 2-2 ndaj West Ham, por që me hyrjen e tij në fushën e lojës, ai u shfaq shumë më ndryshe se sa ishte parë në ndeshjet e mëparshme.
Kjo shihet edhe nga statistikat që ka regjistruar SofaScore për lojtarin, sipas të cilave ai ka qenë perfekt në 11 pasimet e tij, të gjitha në gjysmëfushën kundërshtare, ndërsa ka kryer me sukses edhe të 2 driblimet që tentoi. Ai është vlerësuar me notën 7 sa i përket statistikave të regjistruara. Ndërkohë, mediat që mbulojnë klubin, më saktësisht portali Burnley Express, i ka vendosur atij notën 6 për paraqitjen në minutat e fundit të sfidës, që ndryshoi nga 0-2 në 2-2, edhe fal futjes në fushë të sulmuesit shqiptar. U lidh mjaft mirë kur Burnley u duk se po lëvizte topin shpejt në fundin e ndeshjes. Do të jetë interesante të shihet se çfarë ndodh në 2 javët e fundit të dritares së Mercatos, shkruante portali në fjalë për brojën, duke ju referuar edhe lajmeve për një transferim të mundshëm të tij.